këtu do të ndalem. Do flasim pak më vonë profesor për specifikat e vëmëroslit dhe LSDM-s. Do ndalemi gjatë tek dy partitë maqedone. E kam pjesën e dytë bisedës. Në Malë të Zi, ku pati shumë sukses, do të thotë, në një periudhë të turbullirave të fuqishme atje, ku fatkeqësisht një shqiptar, do të thotë, zhvilloi idet e kishës sërbe, që është një fatkeqësi, do të thotë, për shqiptarët e Malit Zi, do të thotë, nga Dinosha, i cili me 7% e shqiptarëve dhe me subjektet politike shqiptare e shkëputi nga tutela sërbe, ne sot kemi një, të themi, kemi, do të thotë, një dekompozim të faktorit shqiptar, dhe unë do të doja që ta shoh më mirë dhe drejt një koalicioni të fuqishëm me malazezët. E kemi Kosovën që e ka mbajt me anklavat dhe me mënyrën e bojkotimit të institucioneve që fatkeqësisht ma nuk funksionon, ndërsa në gjeopolitikë aty afër e ka Hungarinë dhe Rumaninë, me të cilët do të thotë ka luajtur mirë. Fati i mirë për Vučićin është që në Hungari është Orbani, një figurë, do të thotë, jashtëzakonisht pro-sërbe, që nuk ka ndodhur në histori hungareze të jenë kaq pro-sërbë, por edhe Urbani si duket me ato protestat që i shohim po i vjen fundi. Ndërsa në Rumani, më lejo të them, thimi që ne nuk kemi shfrytzu dhe këtu diplomacia shqiptare dhe Kosovës ka dështu, duke pasur një president me preardhje gjermane, ne nuk kemi arritur që në Rumani do të thotë arrim të rikthehemi dhe Rumania ta një Kosovën. Unë kam pritë që Shqipëria do të luje mirë. Pak a shumë këto zhvillime rajonale Serbia gjithmonë i përdorën kur ka zgjedhje.